Allahu na ndihmon ta ruajmë vetveten. Amari e pyeti nënën: Nën, a na ndihmon Allahu i lartësuar që të mos lëndohemi? Sigurisht, biri im. Allahu i lartësuar nuk dëshiron që të lëndohet apo dëmtojë ndonkush veten, nga që ai të gjithë i do shumë, u përgjigj nëna. Por nëse është kështu, përse atëherë kur zohen fëmijët lëndohen? Nëna i përkëzeli flokët e djaloshit dhe vazhdoi bisedën. Ndonjëherë, nëna, babai apo ndonkush tjetër që kujdeset për fëmijët nuk e kryen detyrën e tij siç duhet dhe nuk i përmbahet udhëzimeve të Allahut të lartësuar. Ndonjëherë, edhe fëmijët nuk sillen dhe veprojnë ashtu siç kërkojnë më të vjetrit e tyre. Djaloshi, me padurim, e ndërpreu nënën. Ndonjëherë edhe të rriturit nga mos kujdesi mund të jenë shkak për lëndimin e fëmijëve, e ajo është kur i drejtojnë veturat e tyre me shpejtësi të madhe. A nuk është kështu nën? I brengosur, Amari e ndërpreu nënën. Po, ashtu është Amar, por kjo ndodh edhe kur fëmijët, dhuratat me të cilat Allahu i ka begatuar e ato janë sytë dhe veshët, nuk i shfrytëzojnë si pas nevojës, por dëshirojnë të kënaqin kureshtjet e tyre. Nuk janë të kujdesshëm dhe të matur, e që mund të jetë shkak i lëndimit të tyre. Djaloshi i penduar pranoi: Nën, unë sot kam vrapuar rreth e rrotull dhe nuk kam qenë i kujdesshëm në komunikacion, por premtoi se kjo nuk do të përsëritet më. Nëna e ngushëlloi fëmijën me zë të butë. Ja, biri im, e sheh? Për shkak të ndjenjave të njëjta që të kanë kapluar, tani edhe Allahu i lartësuar nga dashuria e madhe që ka ndaj robërve të tij, u dhuron shqisa të dëgjimit dhe të parit, që të kujdesen më lehtë për veten e tyre.